Megi Pojani sqaron dhe njëherë reagimin e Kledit. Kledi dhe Megi Pojani kam patur një diskutim së bashku mbrëmjen e djeshme në Dancing with the Stars, se gjitha nisi pas një reagim të papritur të Kledit, pasi Megi u zgjodh për të shkuar në gjysmëfinale me votat e publikut. Mirpo sonte Kledi u sqarua dhe pati një prononcim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sa i përket mimikës time, nuk ishte as pak për Megi. Nuk patën një reagim të pastër sepse ne i përjetojmë gjërat që bëhen live ashtu sikurse i përjeton dhe publiku. Publiku do të jetë gjithmonë një sovran, ishte thjesht çudia ime. Unë kisha në mend dy persona të tjerë për në gjysmëfinale. Mimika ime nuk ishte lidhje me Megin, por me vendimin e publikut, ka thënë Kledi ndër të tjera. Por me një herë u hodh Megi dhe direkt pati një reagim për kryetarin e jurisë të Dancing with the Stars. Unë mendoj që Kledi rri dhe mbase shikon Instagramin tim. Unë jam dakord që ndoshta ju nuk më njihnit, por unë e di shumë mirë një njerëz që më njeh edhe më parë, ka një lëmsh në kokë për mua. Unë mendoj që ti duhet më japësh një mundësi që të njihemi e të konsumojmë kafe bashkë mandaj. Pastaj, mendoj që ti do të më doje akoma më shumë, ka thënë Megi Pojani ndër të tjera.